Muaj të mbarë për të gjithë ju që e dëgjoni këtë video. Më dëgjoni deri në fund dhe shpërndajeni këtë video dhe në shok, miq dhe njerëzit tuaj. Këtë muaj do ta filloj me një dhuratë të rrallë, me një dhuratë që nuk do t'jua jepte as edhe njeri tjetër. Në datën 3 dhjetor, ndërmjet platformës Zoom, do jap kodin dhe sekretin e pastrimit të energjive negative, duke përfshirë mallkimet, magjitë, zilitë dhe xhelozitë, çfarëdo që ka të bëjë me ty, me paraardhësin, të pastrosh dhe kanalin e paraardhësve nga ata që ke ardhur, sepse dhe ato janë shumë herë të trashëguara, për veten tënde, për familjen tënde dhe çfarë ka ardhur fëmijët dhe fëmijët e fëmijëve dhe të bëhet pastrimi që të ndalohen këtu e tani. Pse është një dhuratë e rrallë ky kod që do jepet në datën 3 dhjetor ndërmjet platformës Zoom? Sepse do ta marrësh një herë dhe nuk është nevoja të kesh nevojë as mua, as një person tjetër. Dhe në këtë rast do jepet vetëm në një çmim të vogël ndryshim energjie dhe do ta kesh për të gjithë jetën. Unë e di sa shumë i rëndësishëm është ky kod dhe sa shumë i rëndësishëm është për ne shqiptarët dhe kosovarët kudo që ndodhemi, se jemi vendi i parë në Evropë dhe i dyti në botë që kemi atë energjinë e më të negative, si të thuash, dhe që sulmojmë njëri tjetrin, sepse energjia është thjesht ai mendimi dhe shumë gjëra të tjera që do t'i sqarojmë në datën 3. Në qoftë se dhe ti që e shikon këtë video e ndjen këtë thirrje dhe vërtet do të bësh diçka ndryshe, ky është rasti jot më i mirë. Investo tek vetja jote që të ndryshojë jeta jote. Për më tepër, ju ftoj dhe ju mirëpres në datën 3. Në qoftë se të intereson, më shkruaj në privat të mësosh sa kushton ky trajnim që do ta marrësh një herë për gjithmonë dhe në të njëjtën kohë dhe të marrësh kodin për të hyrë në trajnim në orën 20 në darkë me orën e Shqipërisë. Ju falenderoj dhe ju uroj muaj të mbarë.